Shqipërisi mungoi nga ati 120.000 të rinj në vetëm 10 vite. Nga mbi 734.000 në 2013, numri të rinjve nga 15 deri në 29 vjeç ra në rreth 615.000 fund vitin e shkuar. Mirpo, me gjithë zjerimin e emigracionit, Shqipëria renditet te vendet me shkallën më të lartë të papunësisë të rinjt në rajon dhe Europë. Sipas të dhënave nga Instituti Evropian i Statistikave, papunësia te grup mosha 15-29 vjeç në vend për logaritet në 21.5%, nga 14% në Maqedoninë e Veriut, 8.6% në Serbi, apo vetëm 6.3% në Bashkimin Evropian. Shumica e tyre thonë që nuk kemi shpresë dhe shumica e tyre ikin për arsye se nuk arrin të bëjnë këtë lidhjen, dhe heqin dorë, pa e provuar, shumica ikin dhe pa e provuar fare. Zonat rurale, aty ku niveli papunësisë është edhe më i lartë, po vuajnë më shumë nga emigracioni të rinjve. Ndaj edhe vëmendja organizatave me fokus të rinjt, po përqendrohet pikërisht te periferia. Bëhet fjalë për 1500 të rinj që ne i prekim në zonat rurale, periurbane, në të gjithë Shqipërinë, në mënyrë që këta të rinj, jo vetëm të kenë soft skill që ne tashmë kemi vite që punojmë, por të kenë edhe ato çfarë duhet konkretisht biznesit shqiptar, dhe për të bërë një ndërlidhje mirë, që për të qenë jo vetëm një punonjës, por për të qenë një punonjës i mirë dhe produktiv në punë. Kjo si një mënyrë e sugjeruar edhe nga Banka Botërore për të frenuar emigracionin. Nëse ne lidhim, të themi, fëmijën të riun me tregun e punës, i japim atij atë gjë që i mundon dhe që i nis jashtë fatkeqësisht fëmijën tanë, edhe që është bërë krye fjala, eksodi i të rinjve, eksodi i familjeve nga Shqipëria. Ndërkohë, të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se më shumë se 160.000 të rinj nga 15 deri në 29 vjeç në vend nuk shkojnë as në shkollë as në punë. Kjo kategori përbën mbi 1/4 e grup moshës.